Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vijon turin e takimeve me strukturat e PD-s në bazë. Kësaj radhe ai u ndal në Kamës, ku gjatë bashkëbisedimit me ta tha se detyrë e Partisë Demokratike është largimi i oligarkisë dhe sjellja e qytetarit në pushtet. Për këtë tha Basha është e rëndësishme që secili të kuptojë rëndësinë e votës së lirë si një instrument vendimarrje dhe garanci për të nesërmen. Për pushtet ta janë gati të bëjnë çdo gjë, ta varfrojnë popullin që ta qeverisin më kollaj, t'i fusin dhe drogën mbi shpinë, edhe krimin mbi shpinë. Detyra jonë është që ai varfri, ai i dezoluari, i pashpresi, i zhveshuri nga çdo e ardhur, nga çdo mundësi, nga çdo shpresë, ta kuptoj se me ne, vota ti, vota e saj, ka forcë, dhe si kjo forcë nuk është thjesht dhe vetëm që të bëjë Lulzim Bashën kryeministër, por që atij apo asaj t'i kthejë të drejtat që ka sipas kushtetutës në këtë vend. Ne do shporrim një oligarki të lidhur me krimin, do sjellim qytetarin në pushtet. Nga takimi me strukturat e Partisë Demokratike në Paskuqan, sërish kreu i PD-s foli për bashkim dhe hapje për të gjithë, ata që janë kundër asaj që zoti Basha e cilëson alianca e krimit. Bashkim i gjithë faktorëve të bazës pavarësisht diversitetit të mendimit që është pjesë aset pasuri e demokratëve. Por kushdo në këtë familje politike që kërkon të japë kontributin e ti apo të saj në këtë përballje me këtë të keqe të madhe që ka kapur Paskuqanin dhe Shqipërinë prej fyti dhe që ka fytyrën, zërin, formën dhe bëmat e Tiranës, nuk mund e nuk duhet të mungojë në këtë bashkim.